Po keni ecë goxha? Shumë shumë mirë. I lumshin duart. Si e, si ke qenë? Ha, mos si po ecim. E, po mrekulli, edhe impakti minimal. Kjo ideja që kjo është mund mes të... Një zonë degraduar me një film si deri diku të plakur, është prekur. Fantastike. Do më vetëm në Amerikë një të tillë, që ka bërë kjo Nike në Seattle, që e kanë bërë me pemë, pra pa i prerë, se s'ka nevojë të jetë kjo hapësirë në mes, të duhet vetëm këndi ku ti matë kohën, starti finishi, le themi një ambient për të ndruar, edhe përsa kohë që është gjithë hapësira boshë, mund mbillet pemë, fantastike ka dalë, shumë shumë mirë. Kjo do bëhet me tartan apo me asfalt? Me tartan. Asfalt, do pastaj tartan. Lumshin duart. Lumshin duart. Tirana mirë. Vem parë, voleboll, basketboll, futboll, gjitha. E mirë, mirë. Lumshin duart. Okej, okay, do të thonë çakull, beton dhe pastaj vem tartan. Asfalt, pastaj tartan. Okej. Pra i ka të gjitha gjithashtu. Gjithashtu. Është 400 metra kryetar së pistë, do të thonë ka të gjitha zhanret, i prek të gjitha zhanret e atletikës. Do të thonë për t'ju përshtatur, është një zonë kodrinore që ka shumë ujëra, drenazhi është bërë i shkëlqyer dhe madje ka pasur punime shtesë të disa drenazhit. Vetëm që pastaj do i kapi shefit gjithë merren me atletik. Se sa që ndodhi gjë e bukur, futen gjithë ka i sporti kur gjë e bukur. Jam 36 pusëta, një pusë të madhe kemi vënë në mes. Për ujin e shiut edhe për të kulur, shumë shumë. Punetat anësore gjithashtu janë riparë. Është super investim, se kam përshtypjen që jo vetëm për Luizin, por për gjithë funksionet atletikës, kjo delet e pronë. Sigurisht që kur ti shkon garat, garat i bën një stadion profesionist, po për pjesën e stërvitjes kjo delet e të pronë. Është një pistë unike, por që jemi munduar për lojnë e saj, që përmbajmë të gjitha standarde. Tani puseta e ruajnë ujin e shiut që mund të përdoret edhe si edhe për ujitje. Për vaditje, jo, mendova nëse ne e ruajmë, apo jo thjesht dekanton. Ne kemi për vaditje sepse ka shumë ujë që vjen nga kota. Po, sepse vjen nga. Po. Shumë shumë. Atë keni vendos gabione pse kësh ndarja kodit. Është një mur mbrojtës gjatë implementimit të punimeve në Odesh që ta përforconin, për siguruar çdo gjë është 4 metra shpendencë në pjesën e tij. Perfekt. Ju lumshin duart. Ju lumshin duart. Një, po keni ecë goxha. Këtë verë besoj e kapën. O shok, ju lumshin duart. Rofshi, faleminderit. Ju lumshin duart. Ju lumshin duart, Rofshi, faleminderit shumë. Ka dalë perfekt. Dhe është fiks 400 metra. Është 400 metra. Ju lumshin duart, faleminderit shumë. Po shkallarin do ta bëjmë këtu apo ta bëjmë në qendër? Në pjesën hyrëse. Po. Mendojmë në pjesën hyrëse se nën shkallarja mund të përdoret edhe për ndryme, për bazë materiale. Hyrëse deri tek pjesa këtej, po mendojmë që të përfshin brenda rrethimit, duke qenë që do jetë një hapësirë tërë atletike edhe pjesën e kërcimit së gjatë. Po. Po mund të bëhet një, po. Edhe të bashkohet një hapësirë, siç ka qenë në fund. Po fushën përpara atletikës, po. Kështu njihej si zonë, pjesë. Po. Kështu që do mbetet. Një gjë që pam në Tokyo, por nuk e di si mund kam përshtypjen mund të adaptohet në një fund. Te gara me pengesa, një nga pengesat ka dhe i grop ujë. E keni, okay, mirë. Kur merresh me këtë punë bashkisë, do të bësh mirë për gjithë. Kemi kujdesur që ti përshtasim të gjitha, edhe vi në fazën e dytë, por e kemi dhe atë të parashikuar. Okej, okay, shumë. Ajo kam përshtypjen vetëm një xhep i vogël që bën. Shumë e sportit atletikës të jenë të bëhen. Shumë shumë. Po bravo që kanë tirë super i pastër. Po. Kjo është muri mbajtës. Kjo është muri mbajtës që na u desh që ta e kuptoj, këtu është pendenca pak e vogël. Po. Okay. Pak fare, domethënë me çfarë dallohet? Shumë shumë pak. Po nuk është se ndihet. Nëse shihet në pista vjen me një kënd, sepse ashtu kërkohet që të vi për të bërë shumë. Pra jemi në pjesën më lindore të parkut më atliqenit, është ajo hapësirë që është njohur gjithmonë si hapësira atletike, hapësira e sporteve, dhe teksa u bë pista e kërcimit si qati, duhej që të bëhe dhe kjo pista e vrapit dhe atletikës, është një hapësirë rikualifikuar 18.000 metra katror, 13.000 për të cilave është bimësi, gjelbrim, një pistë 400 metra që i përmban të gjitha zhanet e sporteve të atletikës, dhe që ka 6 korsi vrapi
dhe i përmbajtë gjitha parametrat dhe standardeve të atletikës. Jemi gjithë kohës konsultuar dhe me Federatën e Atletikës dhe me personat përgjegjës dhe ata që janë specialistë të fushës për t'ju përmbajtur dhe për t'a vënë Tiranën së shfolëm në listën edhe në hartën e qyteteve që mund të organizojnë nëse pas nesër organizimet të këtij sporti. Është një ditë shumë e bukur sot për atletikën, për gjithë ata që merren me sport në fakt, sepse Tirana prej vitesh nuk ka pasur një pistë të atletikës. Ja premtuam Luizës përpara se të shkonim lojrat olimpike që do e kishim shumë shpejt, edhe si një shpërblim për atë dhe për gjithë ata atletrin shqiptar që janë shumë premtues, që punojnë fort, që pavarësisht se e kanë mbi emrin, pavarësisht ku i punojnë prindrit, pavarësisht nga cili cep i Shqipërisë vijnë, duhet të kenë shansin si çdo i ngjashëm me tyre në Europë dhe në botë për të ecur përpara. Ne sot nuk jemi kushtuar, Luiza dhe shumë të tjerë po stërviten jashtë. Luiza ka qenë në Kenya, pastaj Izmir ka qenë në Portugali, kishte garën në Francë, kishte garën në Angli ku na nderoi me çmimet e para dhe të dyta. Jam shumë krenar për të, por unë besoj që është dignitetin e punës që bëjmë që të mbajmë fjalën. Edhe fjala që kam dhënë është që ne bashkë me APR do përgatisim ndoshta pistën më unike të atletikës në Ballkan po dhe në Europë. Ndoshta është vetëm një ngjashme, ajo që quhet Nike Track and Field në Seattle, në Amerikën e Veriut, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është frytzuar ambienti natyral, pra pylli, shkurët dekorative, relievi që ka një park i caktuar. Ja, ajo që ne kemi parë është ajo shpreha që ndërtoje dhe njerëzit do vinë. Thoshin që s'ka fëmijë, po ndërtuam këndin e lodrave dhe fëmijët dolën nga kudo, sa aty ishin fëmijët. Thjesht rrinë nëpër shtëpia me iPad-a se s'kishin ku të lozdin dhe vazhduan pastaj me gjithë këndet e lodrave në çdo lagje. Pastaj filluan me fushat e futbollit. Nuk ka, thoshin, në laprak, po sapo u shpronësua fusha, ose u pagua, u kompensua pronari, dhe pastaj u investua ajo fushë, jo vetëm laprak, po edhe në kombinat, edhe në kinostudio, edhe në shumë prej shkollave tjera, apo është dhe 70 palestrat, pasi u hapën, dolëm që Tirana kishte mbi 200.000 fëmijë. Qartazi nuk i shifte njerin në momentin që rrinin tërkohë në iPad edhe në televizor, kështu që jam i sigur që do t'i japi një boost gjithë çunave dhe gocave që merren me atletik, dhe unë besoj që nga historia e pandemisë mësuam sa i rëndësishëm është shëndeti dhe jeta aktive, jeta fizike. Ndaj dhe besoj që me këtë stoli, që në fakt duket sikur është mes pyllit, po është më mbas kampusit universitar, jo vetëm klasat sportive, po dhe sportistët elitar do kenë diçka që do i përgatisi për garat. Ajo që ne kemi parë është që çdo investim që ne kemi bërë në sport ka pasur rezultat. Dhamë një premium për Tiranën, doli kampion, po del prap kampion. Jemi të parët në volejboll dhe në basketboll, ndaj të dua të vazhdojmë këtë histori suksesi. Shumë faleminderit edhe me këtë atleta.